Kur kanë kaluar 3 javë nga vrasja e Aleksandër Sadikajt, hetuesit janë duke verifikuar rreth konflikteve që viktima mund të ketë pasur në vendin tonë për shkak të trafikut të drogës. Nga të dhënat e mbledhur rezulton se Sadikaj është i përfshirë edhe në kultivimin dhe trafikimin e kanabisit. Në dosjen hetimore, thuhet se shtetasi me inicialet DH në bashkëpunim me DM kundrejt shumës prej 25.000 euro kanë negociuar për të blerë 100 kg kanabis në fshatin Buz në Memalijaj. Këtë informacion blut e kanë siguruar në tetor të 2017, ndërsa kanabis i është marrë në nëntor të vitit 2016, por shumë e parave nuk ju dha asnjëherë pronarit të lëndës narkotike. Sipas informacioneve të siguruara në rrugë operative, rezulton se porositës dhe negociator ishte Aleksandër Sadikaj. Përveç hetimeve për të zbuluar momentin e vendosjes së lëndës plase, si dhe identifikimin e autorëve, hetuesit kanë dyshime se pista kryesore e vrasjes së Sadikajt është ajo e prishjes së bazareve të drogës. Nga verifikimet ka rezultuar se 27-vjeçari ka udhëtuar shpesh drejt Greqisë me persona me precedent kriminal në fushën e narkotikëve. Disa prej udhëtimeve të Sadikajt tregojnë lidhjet me një person nga Kuçova, i cili nga të dhënat rezulton i përfshirë në vitin 2013 në aktivitetin e lëndëve narkotike dhe të kokainës, si dhe të heroinës nga Shqipëria drejt Greqisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.